Të drejta e autorit dhe respektimi i tyre në Shqipëri do të jetë në fokus të speciales së sotme. A kanë informacion artistët për të drejtat e tyre dhe sa zbatohet ligji në këtë aspekt në vendin tonë? Ndjekim materialin e përgatitur nga Mira Bregu në OKB, Gjenevë. Këto ditë në Gjenevë, me shumë aktiviteteve në Kombet e Bashkuara, Organizata Botërore e Pronësisë Intelektuale, UAIPO, Qendra Botërore në Mbrojtjen e Krijuesve në të gjitha fushat, zhvilloi konferencën dy ditore mbi tregun global digital. Në qendër të kësaj konference ishin temat mbi të drejtën e autorit në epokën digjitale, ndikimi i mjedisit digital për krijuesit, roli i botuesit, prodhuesit dhe platformat e transmetimit, si dhe tregje digjitale. Në këtë konferencë u përfshin seanca në industrinë e muzikës, industrinë e filmit, industrinë e transmetimit dhe industrinë botuese, si dhe mbledhjen e modeleve nga tregjet në zhvillim. Kjo konferencë, apo dialogim eksperiencash, kishte me saj projektues dhe ekspert nga gjithë bota. Nga Shqipëria në këtë sallë ishte këshilltari i Ministrës së Kulturës mbi të drejtën e autorit, Zoti Edmond Ahmeti. Përshëndet ti, Zoti Edmond. Kënaqësi dhe më vjen mirë që edhe vendi ynë ka një përfaqësues në këtë panel shumë të rëndësishëm. Po ju pyes duke ju referuar disa shprehjeve apo citimeve gjatë zhvillimit të konferencës së dieshme të paktën. Nëse drejtori i përgjithshëm Francis Gari, që edhe hapi konferencën, tha se revolucioni digital ka arritur aksionet si për krijuesit ashtu dhe konsumatorët. Pra ky revolucion digital është një mik apo armik. Si mendoni, si është për Shqipërinë kjo gjë? Atëherë, në këtë konferencë që thatë dhe ju, fliten për në nivel politikash për sa i përket pjesës së zhvillimit të gjithë industrisë krijuesve në kontekstin e zhvillimit teknologjike apo internetit, dhe si e tillë edhe në vendin tonë padyshim që duke qenë edhe pjesë e Europës natyrale, sigurisht që kjo industri është e prekshme dhe ka indikatorët e saj. Duke filluar këtu, të gjithë tematika që diskutohet në këtë konferencë, gati me pjesëmarrje globale, ka në fokus një element shumë të rëndësishëm për të zhvilluar dhe për të gjeneruar të ardhurat dhe vende pune, që është të drejtat e autorit. Pra çdo lloj produksioni që shpërndahet apo riprodhohet në kontekstin e zhvillimit teknologjik të fundit, sigurisht që kërkon një vëmendje dhe një aftësi më të shtuar institucionale për ta garantuar dhe për ta mbrojtur këtë gjë, siç janë drejtat e autorit. Mos është pak shpejt kjo pjesa e digitalizimit ose më mirë kjo si problematik për Shqipërinë? Jo, jo, njësoj është, njësoj është. Pra, është koha për të diskutuar këtë problematikë në Shqipëri, se për shembull një moment dje Jerome Lehner, që është një shkencëtar kompjuteri, artist vizual apo kompozitor muziki klasike dhe një shkrimtar i njohur në fushën e teknologjisë, ai u shpreh se krijuesit janë si kanarina në mjenier qymyri. Nuk e di nëse e mbulon. Dhe duhet ndihmuar. Pra, artistët tanë ndihmohen, kanë një zyrë, kanë një derë ku të trokasin? Sigurisht që ka. Në vendin tonë ka institucione siç është Ministri i Kulturës, apo zyra shqiptare e drejtave të autorit që merret me trajtimin e problematikave dhe rastet e cenimit të drejtave të autorit dhe drejtave të lidhura me to. Epiteti që ju përmendët është shumë i drejtë për arsye sepse ne në Shqipëri e konsiderojmë gjithë kontekstin e drejtës autorit si një kategori vulnerable për autorët të cilët krijojnë. Ata janë një kategori e cila të cilët nuk arrin dot të shpërfaqin apo të përfitin të gjithë mundin e djersën që japin për krijimtarinë e tyre në gjitha format dhe transmetimet që ata bëjnë. Në këtë kuptim, ne në Shqipëri, krahas miratimit ligjit të ri, hartimit dhe hyrjes në fuqi të strategjisë së re të pronësisë intelektuale, krijimit të inspektoriatit dhe rivitalizimit apo riorganizimit të gjithë zinxhirit institucional, të cilët duhet merren me zbatimin dhe garantimin e drejtave të këtyre artistëve, besoj shumë, duke i shtuar këtu një vlerë të pazëvendësueshme siç është ndëgjësimi publik për të kuptuar se çfarë përfaqësojnë drejtat e autorit, do të cilin ato rezultate që priten për të ndjekur të njëjtat mekanizma që edhe vendet e tjera më të mira me praktikat më të mira pikërisht që të ndjekin këto hapa drejt këtyre vendeve. Kështu që mundësit janë, mjafton vetëm vullnet dhe të çojmë përpara këtë mundësi dhe këtë kuadër që kemi. Në këtë pikë që po flisni,
Jo flisim në bazë institucionale, pra nga Ministria e Kulturës, se të paktën mund bëjmë modelin që nga 2005 a 2006 është hapur një drejtori apo një zyrë pranë Ministrisë së Kulturës. 2007. Më fal, nuk e mbaj më të vitin tamam, që është hapur një drejtori që merret direkt për mbrojtjen e të drejtës së autorit. Okej, kjo ka pas zhvillimin e saj institucional apo të ligjeve që janë punuar më shumë, se nuk e di se sa është zbatuar në teren. Ndërkohë ky institucion që tani në 2016-ën është krijuar, është pjekur dhe ka një bashkëpunim me pjesën e shoqatave të drejtës së autorit në Tiranë, në Shqipëri. Atëherë më duhet ju them në ligjin e ri që ne kemi miratuar, ne kjo është strukturuar ky lloj organi, pra nuk do të jetë më zyra shqiptare për drejtën e autorit, por do të jetë një drejtori pranë Ministrisë së Kulturës. E cila do të jetë shumë efikase dhe shumë e organizuar në nivel politikës dhe për të adresuar të gjithë problematikat që vijnë qoftë nga gjësitë kolektive apo edhe nga individ që pretendojnë se u janë cenuar të drejtat, në mënyrë që më pas kjo drejtori të bëjë të gjithë komunikimin me inspektoriatin e ri qendror që tashmë është ngritur dhe është në proces fillimit punës. Ne gjykojmë që në këtë lloj raporti, siç është përcaktuar në ligjin me të njëjtat kompetenca dhe me kompetenca shumë më të përcaktuara se sa ka pas funksionuar më parë, do të cilë rezultate shumë më të mira, shumë efikase dhe sigurisht që do të jetë më aftë për pjesën e ndërgjegjësimit që është një nevojë shumë urgjente. Pra, ju po flisni për terma, domethënë për institucione shtetërore. Pikërisht. Pra, po unë kam më shqetëson pyetja vetë artistët, vetë këta krijues. I njohin të drejtën e tyre, të mbrojtjen e tyre? E njohin, se kam idenë që nuk e njohin, që ndodhin kaq shumë shkelje në Shqipëri, që nga institucionet e larta deri ke njëri tjetri, ke misia e tyre. Për fat të keq që ky konstatim është i drejtë, vetë autorët kanë problematikë për të adresuar vetë ata qoftë në anën administrative, po edhe në anën gjyqësore, të gjitha shkeljet që janë bërë nga konsumatori ose nga çdo subjekt përdorues. Si e till, ne pikërisht kjo gjë, si thosh, është e dyanshme. Nga ana jon është ana institucionale, të cilët ne kemi detyrë që të paktën të trajnohen ose të njohin të drejtë. Pikërisht, të shtyjnë përpara të gjithë cënimet apo të adresojnë gjithë cënimet në institucionet përkatëse. Dhe nga ana tjetër, vetë këta artist krijues duhet që të dërgojnë ose të nëpërmjet agjensive të tyre apo edhe me ndryshimet që ne propozojmë si legislacion mbështetës në kodin penal dhe procedurës penale të adresojnë vetë, pra të kenë targat e përfaqësimit. Pra, është mirë që vetë artistët të mbledhen mes tyre thua dhe të krijojnë, të kenë firmat e tyre dhe të kenë zërin nëpërmjet një institucioni. Jo vetëm të mbledhet, por ajo është kjo duhet të trajtuar siç është çdo lloj pronësie tjetër në qarkullimin civil. Çdo lloj pronësie të qarkullimit civil që cënohet është duke garantuar të dy legjitimitetet në gjykat, mund të shkosh të ngresh një paditje të mbrojtjes drejtat që rrjedhin prej saj apo që pretendohet se janë cënuar. Kështu që duhet trajtuar edhe drejta autorit si një pronësi si të gjitha pronësitë e tjera. Në këtë pikë që kape, a ka në Shqipëri jo institucione, po juristë që e njohin mirë të drejtën e autorit? Sigurisht që ka. Do të ketë edhe një pengesë. Sigurisht që ka, por kjo nuk është vetëm fazë mbrojtje, por si detyra të lëna nga strategjia më kaluar dhe strategjia e re që pritet të miratohet brenda këtij gjashtëmujori të parë të këtij viti. Detyra kryesore është edhe trajnimi apo azhonimi i trupave proceduese dhe gjyqësore në lidhje me trajtimin e këtyre rasteve, sepse ju siç e dini, praktikat e vendeve të Bashkimit Evropian dhe praktikat më të mira ndërkombëtare vulojnë në këtë pjesë, duke futur elementin që është armiku në thonjza i copyright, ashtu siç është edhe mirësia e shpëndarjes, siç është interneti, ku kapja, ndërshkimi, parandalimi është shumë i vështirë në kontekstin digital. Ne në parashikimet e ligjit të ri për barrën e provës kemi bërë të gjitha zhonimet moderne për të parandaluar dhe për të qenë sa më efikas në parandalimin që mund të bëhet në internet shkeljeve.
nga me iniciativë qoftë agjencive apo të vetë autorëve për të përndaluar këtë. Brenda kësaj prap, brenda në të paktën nga kjo konferencë ju vetë turë që ka dhe eksperiencat e të gjitha vendeve të paktën përfaqësuese që ishin, që nga shefi Math ose Supersonic e deri ke nga Amerika që erdhën fitues të Grammy Award, që shpërndan eksperiencat e tyre të paktën në shpërndarjen e kooperacioneve të tyre apo mënyrës së fitimit. Sepse kuriozitet krijojnë dhe në kohën digjitale të paktën diskutimet që u bë vjet e re që nuk arrin dot të marrin fitimet e tyre apo i humbet rrugëve çdo lloj krijimtari. Në këtë eksperiencë juve merrni shembuj për Shqipërinë të paktën? Konstatimi është i gjithë pranuar nga të gjithë. Pjesa që u theksua dhe këtu në konferencë ishte që gjithë elementet e palëve, qoftë prodhuesve apo edhe të konsumatorëve apo autorëve drejt për së drejti me subjektet përdorues, i lidh kontrata, pra një kontekst shumë më i pranuar i cili materializohet ose një marrëveshje shumë e pranuar që materializohet në një kontratë. Në këtë pikë neve sigurisht ka problematikat e veta në aspektin e zbatimit. Gjithashtu ne në kuadrin e ri ligjor kemi bërë parashikime më të qarta në lidhje me parashikimet kontraktore midis palëve, që për sa i përket kontratave të ndryshme të botimit apo të parashitjes skenike apo kontratën në ardhenit e punësimit apo kontratat të tjerë për interpretusit etj. Pra të gjithë këtë gamë, këtë normë duhet që ta pranojnë të dy palët që bien dakord. Të dy palët do shkruajnë drejt atyre. Të gjitha këto që shfarmeni këtu në organizatën e Kombit Bashkuar dhe në këtë rast në organizatën e mbrojtjes së të drejtës së autorit, të shkojnë në zyrën tuaj dhe nga zyra juaj nuk e di se sa merrin direkt me këtë gjë në drejtorinë tuaj, që të shpërndahet dhe të trajnohen vetë autorët, njërë vetë krijuesit, sepse për shembull ne tani flasim më shumë për industrinë e muzikës, më sa kuptoj, paktën bashkë me njëri tjetrin, por është industria e filmit, që mendoj që industria e filmit ndoshta është më e kanalizuar në Shqipëri, me sa kam kuptuar, më sa e njoh këtë fush, por ke industrinë e arkitekturës apo industrinë e prodhimit të librit, që ke shumë shkriptar që dhe ata kanë problematika me shitjen e punës së tyre të kooperatë të tyre që kanë shumë problematika dhe nuk e di se sa ju i përfaqësoni këto industri. Në lidhje me çka ju that, sigurisht që të gjitha këto janë problematika që ne i trajtojmë në punën tonë të përditshme, pikërisht për të adresuar dhe për të bërë sa më funksional dhe më të zbatueshëm kuadrin e ri ligjor në fuqi dhe për të vazhduar me të gjitha ato institutet të cilat vazhdojnë nga baza ligjore e cila do të integrohet edhe pas hyrjes së ligjit të ri në fuqi, është pjesa e sensibilizimit. Sensibilizimi publik apo dëgjësimi është detyrë e kaheshme strategjive të mbarshme e gjithë raportimeve që ne kemi bërë apo që organizma ndërkombëtare bëjnë për vendin tonë, dhe sigurisht që nuk mund të kemi rezultate të mira, të prekshme, të arritshme apo të lavdërushme në qoftë se gjithë shoqëria nuk sensibilizohet që ta trajtojë pronën filmin, botimet, përkthimet, gjithçka që lidhet me kreacionin dhe veprimtaritë krijuese të autorëve, ta konsiderojnë si një pronë, si një pasuri e cila nuk mund të përdoret pa u shpërblyer. Për këtë gjë ne kemi ditë ndërkombëtare të punësisë intelektuale. Kemi përgatitur një set aktivitetesh dhe konferencash në Tiranë për t'i dhënë zë sa më të fuqishëm të gjithë aktorëve për ta trajtuar në një kontekst të një ekonomie, përveç vlerave që këto mbarti, këtë lloj krimtarish është një industri krijuese dhe kësaj duhet t'i mësojmë, por duhet të dalim nga një kontekst i vetëm vlerësimit apo i mirënjohjes, por duhet ta trajtojmë pronësinë intelektuale si një ekonomi apo një element shumë i rëndësishëm ekonomie për t'u integruar dhe zhvilluar mtej, për gjeneruar jo më shumë se sa vendet e tjera që janë futurishta së Bashkimit Evropian, siç janë Kroacia, Slovenia apo Rumania, të cilat praktikat e tyre progresive shënojnë arritje shumë domethënse në GDP të vendeve të tyre për sa i përket zhvillimit ekonomik apo vendeve që gjenerohen nga këto lloj industrish. Këtë gjë ne do ta vazhdojmë deri në hyrjen në fuqi të ligjit të ri me aktivitetet dhe me një kalendar për të caktuar aktivitetesh. Ligji i ri hyn në fuqi në vjeshtë në nëntor,
dhe krahas ligjit të ri do të plotësohet apo hyn fuqi edhe kuadri në ligjor zbatues. Ne të shpresojmë se kjo përvojë ekspertësh ndërkombëtar në këto teknologji të reja zhvillimi, në mbrojtjen e vlerave krijuese, të jenë si një model për ndërtimin e ligjeve edhe për intelektualët shqiptar. Dhe padyshim, bashkëpunimi me konventën ndërkombëtare do bëjë të mundur edhe realizimin e saj.